Sot më kujtohen ditët shumë të bukura që I fillova në shkollën e parë normale Shqipe Liria që u formua në Tetov në vitin 1951. Ato ditë janë ditë të paharrueshme, mbasi kemi pas edhe kolektiv shumë të mirë, veçanërisht nxënësit kanë qenë shumë të mirë dhe përparimtar në çdo pikpamje. Kështu që më kanë lanë përshtypje për gjithë jetën time të ardhshme. Atë vjetë në shkollën normale Liria u regjistruan për gjithë qyteteve të Maqedonisë dhe rrethëve të vetkuptohet shumë nxënës, veçanërisht edhe femra shqiptare për herë të parë, domethënë në atë shkollë të mesme u regjistruan edhe shumë femra shqiptare prej manastiri, prej Tetove, Gostivari, Dibre e Prespe e shumë qyteteve të tjera. Kjo shkollë normale kontriboj mjaft me solidaritet për arsimin shqiptar, për gjithë shqiptarët e Maqedonisë, veçanërisht në qytetin e Tetovës, kontriboj mjaft edhe për të pregatitur jo vetëm generacionit të reja, po edhe për të zhdukur analfabetizmin ke femrat shqiptare. Ato vajza që me të vërtet ishin shumë shembullore në këtë shkollë, si Kimete Sadiku, Nazire, të cilës nuk më kujtohet mbiemri, prej manastiri, Nezia prej Tetove, Nuedete prej manastiri po ashtu, Safije e shumë të tjera. Edhe për I Dibre kishim disa femra shqiptare, Drita nuk më kujtojnë bjenë në të kam arru drejt të them. Kështu që unë bashkë me ato, jashtë landëve mësimore që I mbaheshin mrenda në shkollë, mërshim pjesë edhe në analfabetizmin e femrave shqiptare, veçanërisht në qytetin e Tetovës ku gjindesht edhe vetë shkolla. Si u dhe që si kësaj shkolle, do të them drejtori kësaj shkolle Recep Bajrami, I cili ishte profesor I historisë prej Shkupi, a I ndimoj mjaft që prej kësaj shkolle të dalin sa ma generacionit të mira të afta që më tutje të ngrejnë edhe generacionit të tjera arsimore në të gjithë vendet e Maqedonisë. Kjo shkollë normale kishte çdo paralele nga dy klasë ishin,
përveç maturantave që ishin vetëm një parel, një klasë. Në prej kolektivit arsimtarët që unë i di dhe që kam punuar me ato bashkë, kanë qenë si Sadu Dingjura, Sami Lamqe, Tajsa Agolli, Nexhat Agolli, Nexhat Agolli, jo, po Enver Agolli, e të tjerë. Maturën e mbarova në vitin 1950. Dhe në bas maturës, si arsimtare, punova në tetëvjeçare në liria të Tetovës, duke të reguar suksese ma solide në atë shkollë, Ministri Arsimit më emnoj si arsimtare në klasët e lartë të shkollës normale liria që erdi prej Shkupi në Tetovë. Me ardhjen e shkollës normale liria në Tetovë, Ministri Arsimit më emëroj si mësimdhënëse në atë shkollë, të japë mësim historinë e artit edhe artin figurativ. Këto dy lëndë i epsha në të gjitha paralelet e shkollës normale, dy vjetë e gjysëm, deri atë herë kur shkolla normale u këthyë përsëri në qytetin e Shkupit. Mandej, përsëri me anë të Ministrisë të Arsimit që është emëruar në Gjimnazin Qirilë Pejçinović të Tetovës, në paralelet Shqipe, ku jepësha po ashtu mësim prej klasës të parë dhe në klasën e 4 gjimnazë. Aty që ndrova deri në vitin 1953, deri në atë kohë kur unë u martova në qytet në Ohër dhe si arsimtare u emrova në qytetin e Ohërit. Ka natyrë të mirë, ka bukurio, po më i lundër të ambili kjene dhe këtheu nga rria që ka të fatë, i bërria që tonë që kanë fatë, por koha e bonë zetën, koha e gjatë, historike e një bonë zetën. Përveç lamis arsimore që kemi kryer në përshkolla, mundoheshim që edhe jashtë shkollës të punojmë me aktivitetet kulturo-artistike, duke formuar grupe teatrale, grupe folkloristike. Edhe këto i kemi bërë këto aktivitete bashkë në lidhje me shoqërinë Gjelatin Zeqiri kemi punuar. Mandej kemi pas edhe grupet folkloristike, me valle, këngë popullore dhe shpesher kemi pregatitur koncerte të cilat i epshim jo vetëm në qytetin dhe në rrethin e Tetovës, por kemi dhënë edhe në qytetin e Kërçovës, Kumanovës, në Shkupë, pranë shoqërisë kulturo-artistike Emin Duraku. Më kujtojnë shumë momente interesante, por më interesante më kujtohet për dramën si kur t'isha djallë. Unë si arsimtare e mora vetë me iniciativën time rolin të njerëkës të saj dijes, vajza, rolin kryesor dijen e lunte Kimete Sadiku, tashti Kimete Agaj, dhe shumë më vinte interesant kur unë si njerë ka saj i bresh shëmbrapa me fshesën. Nga nga tjetër, kjo ishte një për nëzënësëve që kam dashër më shumë se të gjitha të tjerat. Ta shumë se pensioniste më burem dhe krenohen shumë që shofë dhe ndigjoj që nëzënësit e mi ishë nëzënësit e mi, janë edhe doktor shkencësh, dhe kështu besoj se ato kontribun për edhe formimin e universitetit në Gjuhën Shqipe në qytetin e Tetovës. Si pensioniste, nuk e kam lënë aktivitetin tim ashtu të qetë, por ashtu dëshiroj që ende të kontriboj. Ja, merem me shkrimin e do dramave,
ndihmoj edhe ashtu këtu shoqënisë të kulturë artistike Valët të Jugut, ato vinë shpesh herë, konsultohen me mua, edhe unë u jap disa udhëzime se si ato duhet të paraqiten në festivalet e ndryshme që mbahen në Republikën tonë. Po ashtu tani si pensioniste, mburem edhe me fëmijët e mi. Vajzën e kam pedagoge në shkollën Vllazërim Bashkim, në shkollën Shqipe Vllazërim Bashkim. Ajo ka dy vajza, edhe me ato mburem mjaft sepse janë dhënëse shumë shembullore. E madhja Azra është në klasën e 3 gjimnaz në shkollën Kiril dhe Metodi të Ohrit. Është një ndër nxënësit më të dalluara. E vogla është Arta, është në shkollën 8 vjeçare Shqipe në klasën e 8 fillore, po ashtu edhe ajo është nxënëse e shkëlqyeshme. Kështu duhet të them se ditët e si pensioniste i kaloj edhe në gëzim me ato, në shoqënim me ato. Shumë i kënaqër që edhe njëherë më dha rasti të gjinde për para kësaj godine ku kam punuar vjetë me radhë. Kjo godinë këtu ka qenë edhe më e madhe. Këtu janë vendosur nxënësit në internat edhe janë shkolluar po këtu. Ne të gjithë arsimtarët i kemi ndihmuar nxënësit si në internat, ashtu edhe në mësime, ashtu si në ashtu në mundësia. Dua të theksoj një gjë, se arsimimi i shqiptarëve ka një histori të veçantë, edhe se ajo histori është mjaftë, si të themi, pakënaqshme, por me gjitha të u arritën suksese mjaftë të mëdhaja. Do të përmend vetëm tre tempuj të arsimimit shqiptar. Ato tempuj, si të themi, kanë dhirë arsimtarët e parë, e mandej të mos flasim për arsimimin të më të tjeshëm të fakulteteve, universiteteve të tjera. Tempulli i parë ka qenë Normalja Elbasanit, e cila është formuar më 1908, do më thënë kur ende Turqia ka qenë në fuqi. Por me vullnetin e si të them patriotëve shqiptar, është bërë ajo punë që të cilët Normalja e parë në Elbasan. Kjo Normale ka kontribuar aq shumë sa që mund të them edhe më tepër se edhe fakultetet edhe universitetet, pse aty u formuan arsimtarët e parë. Këta arsimtarë në Shqipëri përhapën arsimin në të gjitha vendet, si të them, të Shqipërisë. Mandej, si tempull të dytë të arsimit shqiptar e quaj edhe Normalen e Prishtinës, më tutje po flasë për Normalen e Shkupit, e cila u formua këtu në Nikola Karev, së bashku në vitin ka 1923, do më thënë ajo, 27,
ajo do thot pas çlirimit, kështu që ato nxënës të parë u shkolluan atëre dhe me 3 vjet e mbaruan normalen këtu. Mandej u mendua që normali atë jetë në vete, edhe kështu e transferuan në, si të them, në Teto, më 1950-51, aty dhe në të dheri në 52-53. Përsëri u këthyje në Shkup, ku u formua si normale, si shkollë në vete, edhe këtu në këtë ndërtis, si të thash edhe parës, që ka qenë edhe më e madhe, po prej tërmetit një pjesë u rëzua, u formuan kuadrot e pare arsimore, nuk po flasë veçanërisht për të gjithë arsimtarët, por të gjithë që kanë qenë aty, kanë dhënë kontributin e vetë shumë të madhë, duke mos e kursyër veten, as fizikisht, as edhe intelektualisht. Kam qenë në shkollën e lartë pedagogike në atë kohë. Edhe posa e kryva atë shkollë edhe natyrisht që thash ne ishim të parët që mundeshim diçka të ndihmojmë edin. Unë mund të përmendi di tre vete edin të parë që angazhum në formimin e shkollës normale në të tofë. Un Rahman Besimi edhe Sadudin Gjura, është jo e keni përmend edhe me raste tjera. Kjo detyre jo ishte historike, mund të themi. Me gjithë që nuk mund të themi se nuk ka pas përpjekje tjera pushteti që të pregatisi kuadra, sidomos tu do të përmendit ajo edhe ma vonë për edhe unë kam për detyrë të përmendit këte se hapën paralel të para në gjuhën Shqipe pranë shkollës normale Nikola Karev edhe aty filluan 1927, 1928, 1929, dheri në 1950 edhe prej kësaj shkollë, prej këtyne paralelive në gjuhën Shqipe pranë normales Nikola Karev dullë një numër caktuar përsimtarësht me shkollë të regullë ma. Naturisht, vazhdojshin edhe kurset ma të tje, por kjo ishte ma, si me thanë, baza e parë për përgatitjen e kuadrëve, ashtu të përgatitjen të, si me thanë, me kualitet ma të lartë. Tu e pas parasysh se do të ketë nevojë edhe ma të tje për kuadrë. Ministria e Arsimit, në dikon pranverë të vitë 1950, ka gjithë të arsyshme, dikon frorë 1950, ka gjithë të arsyshme të cilin i vendim për hapjene shkollës e regullët normale. Kjo, me dvetet, me këtë vendim, për shqiptarët ishte me vërtet një entuziazëm i madh. Se jo vetëm në qytetin ku themelu shkolla Teto, por edhe për tërë Maqedoni. Më në fund mund ta përmend edhe këtë se kjo shkollë ka pas edhe karakter republikan. Mbasi e qenë shkolla e parë e rregullt që ka pas për detyrë përgatisje kuadër për shkollat fillore. Edhe kjo detyrë, natyrisht, në ngarku neve, të parve,
mund të them se me gjithë që kam qenë unë i emëruar si drejtori i parë, por edhe unë shumë i ri, sa kam dalë për i rallëve të bankës, mund të themi, pa përvojë të dushme, pa ndihmën e tyre, nuk kam mujtë, edhe unë asë gjatë të bëjë. Prandaj edhe, jo vetëm këta emëna që i përmenda, por aty u angazhun edhe disa emëna tjerë, disa përsëntar tjerë që unë mund të emëroj pak me këtë rast edhin që kanë dhënë kontribut të madh për hapjen e shkollës normale në Tetovë. Mësimi filloi me ditë Tetorë 1950, sepse duhet të bëhet mas pari të gjindet një lokali përshtarqëm. Ai lokali ishte bashkë i caktuar në shkollën fillore Liria në Tetovë. Me gjithë që edhe ato ishin ngushtë pak, por të e marë parasysh se hapet një shkollë mesme në qytetin e tyre, banë sakrificin e tyre, u ngushtuan pak, i adaptuan disa dhoma në podrumet e ndërtesës, shkollës, edhe në mësuan që të fillojnë me ditë të para me punë, me caktuar me detyrën tonë që i këshim përre. Edhe unë do të përmendi disa emnet e tyre, që me dhe të kontribuan shumë. Pe i tyre mund të përmendet edhe Pjetër Janura, mështë edhe disa emnet tjere, si Sadudin Gjura, Qavit Kaba, Pjetër Kavaja, Josif Todi, Rahman Besimi, Shazi e Hoxha, të ishin si arsimtar të regullt pra në shkollës normale, a për disa landë që s'kishim kuadra prej prallëve tona edhe, gjetëm edhe disa arsimtar të Macedonës që punonim me honorar edhe në ndimuën mjaftë edhe atër në kryerin e tyne detyrave të parë. Funkciononin tre klasa, me katër paralele, përshka këse vitin e parë shkollën e rregullt normale, pranuan dy paralele. Para që të mjaftë interesimi i madhë, kështu që numri i tyre arriti diku deri 103 nxanës, për i tyre ishin një 7 vajza. Qetër që mund të përmendim aty është edhe kjo, se në këtë shkollë u hape dhe konvikti i parë, sepse thashu në fillim, kjo shkollë kishte karakter republikan edhe ne nxansët në vinim nga viset të ndryshmet Macedonisë, si në posë pjesa maj madhe ka Dibra, ma Tetova po si qytet aty, Kostivari, Tetova, Krçova, Dibra, Struga, edhe kuadri pak a shumë i plëcon të nevojët. Kishte raste që ndë një pri arsimtarve të tjep të dytre lande nga nevoja, sidomos lande pedagogike që jënë taftë. Dhe kanë kontribuar shumë në atë pikpamje. Naturisht, puna e jonë ishte 24 orë, duhet të dini me plot kuptimin e fjales, me pak pushim. Unë kam fjetë në zyrën e shkollës, vetëm e vetëm mund diçka të realizojmë. Si vjetë kremtojmë 50 vjetorin e themelimit të shkollës normale shqiptare, përkatësisht gjimnazit Zefri Shmarku. Si vjetë bëhem 50 vjetë punë të sukseshme edukativo-arsimore të këti institucioni edukativo-arsimore. Ky është një institucion shumë i rëndësishëm,
jo vetëm për shqiptarët në Maqedoni, por edhe më gjerë, për arsye se ka dhënë dhe ka prodhuar kuadro të cilët sot zënë vende të rëndësishme në jetën politike, ekonomike, shoqërore, sportive edhe të tjera. Unë do isha ndalë në disa pika të kaluarës të këtij gjimnazi. Që në vitin 1945 janë formuar kurset e para dhe në këtë periudh janë përfshirë 280 kursist, prej cilëve 250 kanë kryer këtë kurs. Kjo formë e arsimimit të kuadrëve shqiptare për nevojat e shqiptarëve në Republikën e Maqedonisë ka vazhduar vite me radhë, vazhdon edhe në vitin 1946, pastaj në vitin 1947 dhe deri në vitet e 60. Por për nevojat e arsimit shqiptar në Republikën e Maqedonisë, pra shkollës normale Nikola Karev, shkollë normale Nikola Karev, e cila ka qenë në Gjuhën Maqedonase, hapin tri paralele, të cilat arsimohen me program trevjeçar. Ndërsa shkolla jonë, normale, pra shkolla normale shqiptare, themelohet me vendim të asnomit të 18 të dytit të vitit 1950 dhe fillon me punë më 2 tetor të vitit 1950 në Tetov. Ne kemi edhe një datë tjetër, 27 shtator, për ne ja këtë e marim si datë 2 tetor të vitit 1950. Pra fillon me punë në Tetov me emnin Liria. Mësimi filloi pra në këtë datë, në orën e tretë, në klasën e 3A, dhe mësuesi i parë që ka regjistruar orën e parë në këtë klasë është Rahman Besimi nga Tetova, i cili në ditar ka shkruar njohja me nxënësit. Shkolla normale shqiptare në Tetovë do të punoj deri në vitin 1952 dhe transferohet në Shkup. Në Shkup në fillim vendoset në lokalet e gjimnazit të atërshëm të meshkujve, pas pak kove vendoset në ndërtesën për skajlumit të Vardarit, e cila ndërtes është ndërtes e normales, e Liria, dhe në këtë ndërtesë vazhdon të punoj deri në vitin 1963, deri në tërmetin katastrofal të Shkupit, me çrast të rrëzohet edhe shkolla. Dhe për këti momenti shkolla normale shqiptare, më bënë gjimnazi Zefri Shmarku, mbetet pa objektin e vetë. Për e lirien në Zefri Shmarku, shkolla u riemërua me rastin e 10 vetorit, përkatësisht në vitin 1962, u riemërua pra prej Liria në Zefri Shmarku. Dhe prej këti viti e këtej, shkolla normale shqiptare mba në emnin Zefri Shmarku, ndërse në vitin 1972 transformohet në gjimnaz. Pra, me reformet e arsimit, të cilat fillojnë të aplikohen që në vitin 1966, nuk mbetet jashta edhe gjimnazit, shkolla normale Zefri Shmarku. Pra, në këtë shkollë regjistrohet gjenerata e parë në vit e gjimnazit, e gjimnazistëve në vitin 1968, ndërsa gjenerata e fundit në këtë shkollë mbaron në vitin 1972, përkatësisht gjenerata me dënë gjeneratën e normalistëve në vitin 1972. Kështu, prej këtij viti e këtij, kemi një zhvillim tjetër, një drejtim tjetër, pra të gjimnazistëve, që vazhdon deri në vitet 1982-83, kur sërish aplikohen reformat të reja në arsim, dhe në këtë periudh, si që dini edhe periuda më e rënde e arsimit shqiptar në Republikën e Maqedonisë, kemi reformat, por kemi edhe diferencimet ideo politike të asaj periude, dhe kemi elementet e përpjekjeve për shkatrimin e arsimit tërësishëm shqiptar në Republikën e Maqedonisë, përsërisht aty të mesën. Këtu fillon edhe stagnimi
i zhvillimit të kësaj shkolle. Prej një numri prej 25-26 paraleleve, fillon këtu të bjerë numri deri në 12-13 paralele, mendoj për të gjitha vitit. Kështu që kjo periudhë është edhe periudha më e errët e veprimtarisë së gjimnazit të Prishmarku, për arsye që në vitin 1984 sillen paralele në gjuhën maqedonese, të cilat kanë gjenë me pretekst që të formohen paralelet e prozire, dhe me këto është të pengohet e zhvillimi i arsimit shqiptar. Sot në 50 vjetorin e kremtimit punës sukseshme edukative arsimore të gjimnazit të Prishmarku, mund të themi se këtë shkolle kam baruar një numër rëtet i math, një numër i konsiderueshëm, mbi 10.000, dhe sot në shkollën tonë kemi 20 paralele në gjuhën Shqipe dhe 24 paralele në gjuhën Maqedonase, përkatësisht shkolla ka 64 paralele, me 2110 nxënës, në gjuhën Shqipe janë 1331, në gjuhën Maqedonase janë 779 nxënës. Procesin edukativ arsimor në këtë shkollë e zhvillojnë 119 profesor, të gjithë të kualifikuar,